Patatja dhe vlerat ushqyese. Sipas një studimi të fundit, patatet kanë shumë vlera ushqyese. Patatja ka vitamin C, më shumë se 3 avokado së bashku. Sipas studimit në fjalë, nëse hani 2 herë patate në ditë, ul presionin e gjakut, si dhe fëmia duhet i konsumojnë, pasi kanë vlera ushqyese më shumë se ngrënia e arrave apo farave të tjera. Patatja është e pasur me karbohidrate dhe me lëndë azotike, proteina, me vitamina dhe kripra minerale. Nëse konsumojmë rreth 1 kg patate, jep rreth 840 kalori. Vlera kalorike patates është 4 herë më e madhe se e domates, 3 herë më e madhe se e karotës dhe sa gjysma e kalorisë vezës dhe të mishit të gjedhit. Vlerën e përgjithshme ushqimore të patates e përcakton sasia e lartë e lëndës së thatë, 20-30%, ku përbërësi kryesor është amidoni, 14-22%, pastaj proteinat, 1.4-3%, kriprat minerale, nga 0-8.1%, vitaminat e ndryshme, 6%, ku mbizotron vitamina C, 10-20 mg.